9:39 minuta është ora eksakte në këtë moment. Mirëmëngjes edhe një herë. Mirë se erdhët në program ose më saktë mirë se u rikthyet, se unë e di që thjesht keni patur kohë tani gjatë publicitetit për bërë një punë në shtëpi apo diun. Po. Dhe jeni ulur tashmë dhe po na ndiqni për të realizuar gatimet tona të shishme së bashku me ju. Pa diskutim, fund-fundit ky është qëllimi i gjithë rubrikës së gatimit që ne t'ju propozojmë. Dhe ju t'i bënin në shtëpi. Kemi bërë Haxhi Makullën, dorën e dytë se para na mori çik ngjyrë pak më të errët. Dhe Florenca i ekzekutoi më një herë, ta jo nuk janë të denja. Dhe fap i hoqi. Dhe i kemi ja tek është dora e dytë, se po pëlqeu këtu e dytë. E Haxhi Makulleve, që është një ndër recetat tradicionale shkodrane. Pa. Besoj e keni të dëgjuar. Shikoj pak edhe sa duan. Po, edhe pak një minutë edhe shumë bile është një minutë. Një minutë, lëm dhe një minutë. Edhe një minutë, ok. Lëm dhe një minutë. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Tik-tak. Dhe kemi një tjetër recetë për cilë të kju. Pa. Në fillim të programit, unë ju thash që sot kemi vendosur të bëjmë një kombinim interesant. Ju japim dy opcione, dy mundësi. Edhe një tradicionale, edhe një pak më moderne. Pa. Dhe është rada e asaj moderne, stani në këto momente. Pasi kemi për tradicionale, ma Haxhi Makullën, do bëjmë një rigatoni me... Rigatoni me salcë patlëgjani. Rigatoni me salcë patlëgjani. Kjo është modernja, sepse makaronave të tjilëve themi rigatoni. Dhe është salca e patlëgjanit. Salca e patlëgjanit, se ne jemi mësuar, ta thashe edhe një herë, që ne kemi patu një guzhin bazike përgjithsisht, dhe nuk kemi eksperimentuar shumë. Vitet e fundit, sigurisht pas 90-s, po madje më vonë, dhe mund, diku nga vitet 2000, kemi filluar tamam të eksperimentojmë në shije të tjera të cilat janë europiane. Salca patullxhanit është e shkëlqyer. Unë e përdor shumë. Po. Dhe është e shëndetshme, e mirë, piqen patullxhanit është edhe i zieni, po unë për shembull në shtëpi i bëj të pjekura. Po. Dhe ato bëhen të shkëlqyera bashkë me përbërës të tjerë. Kështu që përdoren. Po. Unë i solla sot patullxhana të zier dhe pastaj do t'i kaloj në tigan. Pasi ti kemi bërë në blender, që ato të bëhen sa më të imta, që salca e patlëgjanit të bëhet kremoze, që të depërtoj mirë të këto makaronat rigatone, që janë ato makaronat tubë, por... Me riga, po, me riga, se rig, nga fjalla rig, dhe që të depërtoj brënda dhe të shioj. Unë tani nuk do t'i zjej shumë makaronat, ato duhet jenë al dente, se përveç se... Na bëjnë mirë për shëndetin, al dente nuk na shëndoshin, janë dhe më të shishme kur ne i konsumojmë. Alban të nxirat. Me të vërtet? Po, nuk se na shëndoshin? Jo, al dente për këtë qëllim është. Alban hajtë se kam jetuar në një gënjeshtër. Nxjerrim edhe Haxhi Makullet tona. Po, që janë bërë. Që janë bërë, ja tek janë. Kjo është ngjyra e artë e këtyre Haxhi Makulleve, njësoj si ngjyra që përfitojmë edhe në sheqerpare. Kjo duhet të jetë ngjyra e famshme, sepse kur të jedhim shërbetin, ato do të marrin edhe ngjyrë pak më të errët. E kësa doja ta thoja. Do errësohen pak sa kur të jedhë shërbeti, por shërbetin kur të hedhim, të hedhim tani? Ja, do t'ja hedhim tani. Po, fiki makaronat, dërgo. Po, fiki edhe këtët makaronave. Dhe përfundojmë Haxhi Makullën. Po, përfundojmë Haxhi Makullën. U kujdes është nxehtë. Një enë, ishte nxehtë, s'ka gjë. Çfarë enë, zill? Një enë që ato të shërbetosen mirë atje. Të marim atë tavën e madhe atje, tepsin? Në fakt duhet të ishte diçka... Tepsin, tepsin. Jam unë, këtu. Po, edhe një të halbani. Si jam unë, këtu. Fap, ullën. Po. Bëzhurm. Bëzhurm. Dhe si edhe një tepsi. Edhe unë e shplaj pak. Për merak. Dhe... Gatuajmë, ose përfundojmë më sakt, Haxhi Makullet. Haxhi Makullet, të cilat janë pjekur tashmë, dhe janë vërtet shumë bazike. Më jepni edhe njëherë grafikën e Haxhi Makulleve, ta ripërsëris për publikun që është duke na ndjekur. Me çfarë është bërë, shumë e thjeshtë. Do më thënë, janë elementet bazik për një ëmbëlsirë, sheqeri, gjalpi, mjeli. Ja, janë 300 gram mjel, 150 gram gjalp, 3 të verdha veze, një lukë qaj me fryrës dhe 100 gram sheqer pluhur. Ndërko, për shërbetin, duhet 200 gram sheqer dhe 180 ml ujë. Kaq. Dhe duhet hedhur shërbet. Ja, do t'ja hedhim të shi, Alban. Po. Dhe sa të bëjmë në makaronat. Të më falësh. Po. Po, mos haroni, shërbet, shërbet, po. Mytenin shërbet, se do shërbet shumë. Po, do. Tani t'i hedh shërbetin, unë. Ja, ta kaloj këtë këtu. Që të merim pasaj me recetën e dytë rehat, me mëndje të mbledhur. Osta kemi kokën të Haxhi Makullet. Jo, baroj punë me Haxhi Makullet. Te ishë pak tonë? Po, hiqe.
Pra, shërbet duhet hedhur njaftueshëm, bollshëm. Po pse më flokë? Po jo, po jo, Alban, se duhet t'ja hedhim kokë më kokë. Ca të mira që janë bërë, qështë anë i shikë që janë bërë shumë të mira. Hidhe një pikë kësaj këtu, se ma le këshu si me janë. Si jetime. Ta marim dhe këta? Oke. Dhe haxhima kullet tona janë tashmë. Ca të mira që janë. Gati? Gati. Gati janë. Tani do i lëmë që të... Po, pa tjetër. Bërthithin ato, do të përthithin pjesën e shërbetit. E shërbetit, po. Atërë unë po i largoj, po i kaloj këtej, Alba. Po, shumë janë. I vura këte nga na ime. E, pra, e, e pas, e vurare. Quditrisht, jo, quditrisht. E vurare, e vumre, këtë gjënë. Do, më jepi pak, ju lutem, grafikën e rigatonit me salcën e patulxanit, që është shumë e shishme, edhe e thjesht për të realizuar. Ju them qëfar ju duhet, besoj e keni kuptuar që rigatoni po e po, edhe patulxani po e po, po ka edhe ca element të tjerë. Si për shëmbull, ju duhet, pa përveç që rigatonit edhe tre patulxani, ju duhet një qepë, ju duhet 300 ml salcë domatesh, po ju duhet 60 g djath parmigiano, duhet pak borzilok, vaj ulliri dhe piper. Nga emri, kur thua rigatoni me salcë patulxani, thua ti o zoti madh, kush e di se sa e komplikuar do jetë, jo, fare, është super e thjeshtë, besoj e kuptuat edhe nga lista e përbërësve që duhet për të realizuar këtë recetë. I kullove? Po. Shumë, shumë mirë. Pa tjetër duhet bërë këto veprime. Po, po. Ska ma si kundra, i kam kundra. Rigatoni, i zjem, ashtu si qëtash dhe unë, i kemi zjerë dhe i kemi lën al dente. Tani unë do përgati salcën, salcën do të kalojmë në blender patëlxanat, që ato të bëhen kremoze, me pak vaj ulliri, dhe ndërko unë në tiganë do të sku qepën, dhe pasaj do bëj bashkimin e të gjitha produkteve që kemi këtu në tavolinë. Ka qështë, se mos toni... Që qarë po bëjmë? Po, shumë e thjeshtë është. Tani unë hedhë gjithë të patëlxanat këtu, i shtoj pak edhe këto të pika lëngë. Vetëm se patëlxanët me makarona kanë një shije speciale. Shumë të mirë të ja hedhe dhe këta. Po, hidhja se ndimon në... Në kremozitet. Po, fix. Lëngu i tyre është, kështu që... Gjemne, s'gjemneve do të fjallë, të gjitha fjallët i gjemë. Ua, vetëm për fjallë që zvuajmë. Mi afton, me jep se duat të sku qepën. Do t'a skuqim qepën me vaj ulliri? Po. Nuk duat të përzi vaj tjetër ta një alban këtu. Po pse, gustë e shumë i mirë është, apo do betë më vaj ulliri ti në të moment? Oki, në regu, s'ka gjë. Nuk ka gjë. Tani, unë, bluaj të ndëruar të lishikues, të thënë ju qëfarë, patëlxanët. Shikoj njëherë se helbete... është bërë shumë e mirë, Alban. Mos duhet me hollë? Jo, jo, absolutisht ja. Vetë më largo dhe këtë, një minutë, ta shkundë. Se është sa për një racion ajo salca aty. Bëjqa ka. Ato i bjetë ham salcë, pa makarona. është bërë shumë e mirë, speciale. Edhe pse njyre nuk e ka, e ka një gritë... të spastuar. Po, sigurisht të pse është zjerë. Po, është zjerë. Pra, patëlxani është zjerë dhe normal... Si që thash unë në fillim, që mund të aboni, po të dëshironi edhe të pjekur në furnë. Si të doni ju? Unë makaronave, kur i kam zjerë, sigurisht i kam hedhur kripë, është e pa diskutushme. Këto janë zjerë në formën më perfekte që unë doja t'i zjeja, janë bërë shumë të mira, dhe presim tani sa të bëhet qepa, që të hedhë patëlxanin, të hedhë salcën e domates, piperin, erzat, edhe në fund fare djathin parmegjana. Unë personalisht nuk e rekomandoj shumë faktin, jo vetëm unë, fakt edhe ekspert të ndryshëm ushqimor, nuk e rekomandoj shumë skuqjen e produkteve me vajnë e ullirit. Kështu që për ta zëvëncuar vajnë e ullirit në skuqje, unë rekomandoj gjithmonë vajnë gusto. Vajni cili realisht është super cilësore edhe ju ndimon shumë për të shtuar shien produktit tuaj, po përveç kësaj, nuk digjet si vaj dhe nuk lëshon aromat pakonshme. Kështu që është një zjedhje e cila duhet pa tjetët jetë në të rezat tuaja. Vaj gusto është kudo, mjafton që të kemi dëshirë të gatuani me më të mirët me një vaj qelibar,
si që është gusto. Shtojini jetës tuaj, shijes tuaj, vajnë gusto, edhe më falenderoni, të thoni, Alban, paske patur të drejtë, si... Vetëm se kur përdorni vaj ulliri si unë, duhet ta hidhni në të njëjtën kohë me produktin që do gatuani me vaj ulliri, që vaj të mos digjet, të jenë bashkë aty. Ja, u bë kjo dhe pak. Do t'i shtoj pak ujë fare Alban që të zbutet. Do t'mi japësh pak ujë, lutem? Po, patjetër. Pak një gisht nga gota. Si fugon Albani. Faleminderit Alban. Ja këtu, të bëhet pak qepa, sepse pastaj këto produktet e tjera bëhen shpejto. Të shkrihet. Qepa duhet të shkrihet që mos nëndihet shumë në gojë kur të konsumojmë. Ka njërës që e duan, ka njërës që se duan, po mirë është të mos të dalojmë. Mirë është, si do mos të makaronat njërë, të mos të dalojmë. Po, po. E kam figurat që makullë. E qove si... E pash sobën që e kishe figurat, po jo. E qove si dhe njërë. E dhe ta kontrolojmë pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Ato janë bërë shumë të mira, mua më rimëndja ati e sa ta provojë një. Mos pyet. Ato haqë i makullët. Ja, ja, o themi pastaj, pastaj. Shtoja Florenca, kam përshtypjen unë, është okej, ti shtojmë salcën tani. Po, salcën. Salcën e domateve. Po, po. Se kemi dy salca. Po. Kjo është lëng domate. Domate pjekur e mirë, e bluar, e kaluar pak në zjerje. Edhe... Tani të zjej pak me qepën. Le të zjej? Po, pak me qepën, hedhim edhe salcën e patëlxhanit, edhe pak erza, ka marrë një borzilok të tharun, të përzirë me pak edhe rigo. Ti e kaluve nga anajote, po ti mendojnë që më shemarë. Mere, mere, Alban, mere, vendosa aty, aty vendosa, të duket. Ja, këtu të ta vendosë, që ta shojnë të tërë. Tani, më thuaj të qka? Po. Haqë Makullja, sa duhet që ndroj që ta dim që e ka përthithur mirë shërbetin? Shka nëjë problema, jo do thithi shërbet aqë sa jo donë dhe nuk thithë më tepër. Okej. Dhe shërbeti do që ndroj aty. Po për sa ko duhet, nuk më pritet, kjo është problemi. Sa ko duhet që ndroj që të përthithet mirë, besoj? Po gjatë gjithë ditës që e lëmë neve, pasaj do të konsumë. Ashtu, o? Po jo, konsumohet tani ajo, Alban. Nuk konsumohet? Konsumohet, si jo. Po e ka përthithu thua shërbetin? Po, unë them që po. Sepse ato u poqen në mënyrë, se po, si këto tjerat që i poqem dhe i bëm të forta, sigurisht që shërbeti për të yrë brënda do ko më të gjatë se këto që u poqen më pak. Kështu që pëse qeshë. U ankuan. Kush u ankuan? Ata që hëngën, ato që provuan gjatë publicitetit Haqë Makullëve dhe para. Pa ato nuk ishin, po pritni pra, prisni se... Prisni, se do ko, ajo, pastaj ato ishin pak më të forta. Po, dhe duan më ko që të zbuten, se jo se ka në një gjë. Ja, do të shikojmë dhe atë. Janë të ambëlsia. Për t'i bërë konkurencë. Tani më duhet i hedhë salcën e patëlxhanit. Shumë mirë. Më thuaj, Alban, që ambëlsirash? Jo, janë të ambëlsia, se përbëjmë muhabetet e ambëla sot. Po. Janë të ambëlsira, se si e kanë emrin, që janë si puna e këpyre në shërbet, për janë si më të... si më delikate, ku di unë janë si më të buta... Në kjo di se e kanë emrin. Se që kanë një kanë shumë vezë ato. Kanë shumë vezë? Po. Hajë që dhe ja gjemë. Po kush, a i brumi pas të shutës? Jo, jo, ka një emër tjetër, po do më kujtohet, ja. Do më kujtohet se zbën, është një stipuna e kësaj, është për përëci në formë. Nuk e di. Se që ka një emër kështu, po nisem? Se di për këthua, unë për e ullë pak të temperaturën e kësajt, sepse kjo është gati e bërë, dhe si me ndonë tani, të ahedhim salcën një racioni, apo të ahedhim të gjithën në tengjere? Po pra dhe unë shumë ndova, të gjithën në tengjere. Të marrë të hedhe erzat. Edhe këndojmë, dërko që jemi duke hedhur këtë, këndojmë këngën, shkoj i salca në tengjere. Edhe pa krip, si kemi hedhur krip. Njështë ka gjë, po mëse kanë makaronat. Makaronat kanë, po do dhe salca pak. Po po të hedhësh dhe parmigiano. Ja, kaqë, sa pak i hodhe. Se dhe makaronat, Alban, mund të përzisht, lutem? Ua, pa tjetër, është kënajësia ime të përzije makaronat, sidomos kur nuk i ha dot. Po e more vesh që pse ha e naldem të makaronat? Po e pra e mora vesh se dia. Kjo është një ndër ato receta që
nuk ka goj njëri të ankot që nuk i bën, sepse nëse nuk mundem se nuk diti bëhet, kjo është gjëja më e thjeshtë. Ti hedhim pak parmigjan këtu, por uaj pak për në servirje. Dhe bëjmë një rezume, ne i lëm pak që të shkrit jati kështu sipër. Përzije. Përzije. Është më mirë, po pse? Përzije Alba. Po pse? Përshem kështu si mal me borë. Po. Dhe do bëjmë një rezume. Po. Do fillojmë me servirjen. Haxhi makullën, a do ta lëm? Po, jo, do ta servirim. Servirim Haxhi makullën? Unë do ta servir në një pjatë të vogël. Po mirë. Paqja, një Haxhi makullë hahet për vakt. Jo, vëm dy neve, nuk vëm një pse çaj jemi ne tani. U tregua dorë lëshuar sot. Jam me fat. Tha, nga një, që ta shumë, ta shumë, me gjusëm zëri, dy, tha, okej. Okay. Dy, dy. Servirim Haxhi makullën, dy Haxhi makullë, makullë. Më jep një piru të lutem më mirë. Ja, kape një piru atë. Të jap një lukë që të duhet. Ma largo këtë, se më bezdiska. Ma hiq këtë. Ma hiq se thyeva. Shiko sa të mira janë bërë Alban. Realisht janë bërë shumë mira. Një. Një. Edhe një tjetër, dy. Dy. Unë i prek me dorë dhe se ke i denë, sa që një po, pa tjetër. Se e kanë lezitin aty e kanë, oh, oh, oh. Ky emision të ndëruar të shikues. Për mua është do dite më shumë bëhet i vështirë. Ja. Yeah. Do të vëm tre Alban. Pra unë kam një muaj minimumi që vuaj. E po tani. Që vuaj për të ullur i qik ca gram. Mm-hmm. Po ti haun këto të dyja. Qar? Lam të mirë gjithë muaj të vuaj. Jo, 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 mërë ja. Po jo, mërë Alban. Qar thua? As një gjë nuk të gjenë. Ja, unë po je dhe një qik shërbet kështu. Mirë, mirë, mirë. Ti hash Alban. Edhe të bëfshin mirë. Po këtë? Jo, është për makaronat. Kemi makarona tashi, edhe më pjatën të pastroj pa. Do qaj. Se ka me rak. Do qaj live. Do më shikoni për herë të parë duke qaj në emision. Pse do thoni ju? Se si ha do të pra. Që sa të mira që janë. O, zot i madhë, nuk e di. Oh. E di çke? Ta bëj me form? Jo, jo, s'ka problem, nuk ka problem fare. Të të sjell një kështu këtë centro, se ne kemi merak centro. Vendose. Këtë me kështu me. Çka janë këto? Luen? Pran, mos më ngatro. Pran të kësh qëllimi. Po pra. Mjafton, mjafton. Po pra. Janë bërë speciale sa të mira, me pak ato djathin se dëshmore. Janë të mira, më sa më s'ka. Kush ha rigatoni? Si vjen në të njera atë. Ja hedhin, më ja hedhin. Urdhra. Që të urdhraj? Sot të ndërruar të lishikues, kemi dy receta fantastike, të cilat Florenca i ka qarë. E dija të më abetin e të qarë, dhe të regoj një pasaj djetë pasaj të qarë që... Nëjse, ta të regoj herë tjetër kur të kemi kohë, se s'kemi kohë tani. Po. Dhe... është shumë e vështirë të rezistosh shijes që sot Florenca ka sjellë në tryezë. Thash më përpara që për Haxhi makullën do qarë se sa hatot. Tani do qarë dy herë, sa sa to si hato. Po unë i bërë al dente, prandaj i bërë. Al dente, al dente, po... Qarë ka brënda? Djathi! Po djathi, një grim djathë është ajo Alban? Fëll me doktoresh Albanu! Ajo e ka vajnë që unë vuaj kësu në program. Po të shakabën, se ju e dini që unë i dramatizoj më shumë se shduhet të gjitha, se sot s'ka birë nënë të mëndal pa ingullur pirunin asaj makaronës atje, njërë kjo është pak por e sigurt, por realisht janë recetat të cilat janë super të thjeshta, kombinimi shkëllqyrë me disë modernes dhe tradicionales, dhe nderoheni, ju siguroj unë nëse në drek sot bëni recetat të tila. Shpete shpet Florenca, do të lutesha shoqëruar sigurisht nga regjia me grafikën për kace, nisim nga Haxhi makullët, ta shpjegojmë se si e kemi bërë, para anvisa që mbase nga kanë ndjekur, nuk e kanë fiksuar, ose sa pa kanë hapur ekranin, shpete shpet ta themi se si e kemi realizuar Haxhi makullën.
Haxhi Makullia, kjo recete vjetër tradicionale, me origin nga Shkodra, është një ëmbëlsirë e thjesht që mama tona e kanë bërë në bazë të të dhënave që ato kanë shpërndar. Rahim 3 të verdha vezësh, i rahim me sheqer pluhur, pastaj hedhim gjalpin, i përziejmë re mirë, hedhim dhe fryrsin, edhe miell derisa të bëhet një brumë i butë që ne t'i japim forma me dorë, ashtu siç i dashon. Bëhen topca në formë rrethore, i shtypim pak dhe i vendosim në tepsi, ku i pjekim me një temperaturë 180 gradë për 10-15 minuta. Pra është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë, e mirë, e shishme dhe që ju nderon kur e shërbeni në tavolinë. Ndërsa për makaronat, po, për rigatonet, ja, ta mbyllim këtë si kapitull, okay? Janë këto makaronat në formë tubi, por që janë të drejta ose pak të përkullura. I kemi zjerë në formën al dente dhe kemi përgatitur salcën, ku unë ka vardisa qepën, unë e bëra me vaj ulliri, ju mund ta bëni dhe me vaj tjetër, si pas dëshirës tuaj, e kavardisim qepën, e zbusim pak me uj, dhe ndërkohë që kemi bluar patligjanin, e kemi bërë në formën e një salce të një trajshme, e hedhim mbasi kemi hedhur salcën e domateve tek qepën. Do me thënë, përzijem qepën, salcën e domates, edhe pastaj hedhim salcën e patligjanin. I përzijem mirë e mirë, dhe kryojmë atë salcën kremoze që na shërbej për ta hedhur brenda në tenxherën ku kemi makaronat. Ose ju mund të merrni një pjatë me makarona dhe të merrni nga salca në mënyrë personale duke ja hedhur makaronave. Në fund, pasi kemi shtuar gjysmën e djathit parmexhane në tenxhere, kur e kemi larguar nga zjarri, ruajmë dhe pak për të shërbyer në secilën pjatë pak djath parmexhane. Ju bëft mirë. Do na bëj që të shkemë të mirë, të lumshin duart. Faleminderit. Do shihemi nesër prap me të tjera receta në këndin ton të gatimit, sepse do ta mbyllim këtu shijen e programit. Mos harroni asnjëherë që keni mundësi të ndiqni recetat tona duke klikuar në abcnews.al në webfaqen tonë zyrtare dhe ndërkohë po në kanalin tonë zyrtare në YouTube ABC News Albania, aty i gjeni të gjitha recetat që ne realizojmë në program, dhe jo vetëm recetat, në fakt, për të gjitha etapat, segmentet e programit. Tani ne do shkojmë në publicitet. Pas publicitetit do kthehemi sërish në studio dhe do jemi me Elonën, me Elona Sekin që është blogere. Nëse keni dilema të mëdha se si të evitoni hekurosjen e perdeve pasi janë larë, do ju thotë sa sekrete Elona. Nëse keni rroba që i keni bërë me sirelaps, dhe thoni, o, bo, si ta hequr njollën e sirelapsit, ja, u thotë Elona. Nëse një darkë të këndshme, bluza juaj e preferuar është ngjyrosur me një gotë verë, si ta hiqni verën, ja, u thotë Elona. Të gjitha këto sekrete, do i thot Elona, e cila është fantastike, në fakt e ka një uri të jashtëzakonshme sa i përket kësaj tematike. Kështu që vetëm pas pak do të jemi në studio. Mos u ndani nga ne se keni për të mësuar gjëra që mbase nuk i dini. Publicitet.